Doni më bo gjyqtar apo prokuror, nuk do të me qenë janë. Ardhja në salën e fakultetit juridik, i ngjall kujtime. Një ndjenjë veçantë për shkak se unë kam qenë student si ju në këtë fakultet. Të kaluarën por edhe të tashmën e gjyqësorit në Kosovë, i pari gjykatës supreme në Verpeci, e ndau me studentët e këtij institucioni arsimor, derisa ata jetën para tyre ligjëroi për integritetin e gjyqësorit. Peci deklaroi se ndarësit e drejtësisë vazhdojnë të përballen me sfida nga më të ndryshmet. Me numrat më të rasteve të grumbullura, me mundësi, me mangësi të numrit gjyqtarëve dhe prokurorëve, po foli për sistem gjyqësor që përfshin edhe prokurorinë dhe gjyqësorin. Pavarësisht kësaj, ai shtoi se po punojnë shumë për pavarësimin e vendimarrësve, por që sipas tij nuk përjashtohen edhe ndikimet nga jashtë. Ndikimet më të mëdha janë në aspektin e njoftësisë, afërsisë, vendit vogël. Gjatë kësaj ligjërate para studentëve i pari supremes u shpreh se gjyqësori nuk është pengesë për mos liberalizimin e vizave për kosovarët. Në vitin 2015 nuk kena qenë ashkaktarë që si janë liberalizu vizat. Pe 217 lëndëve vitit kaluam se janë dy kategori këtyne veprave që janë identifikuar, janë kryet 212, dhe me thonë ka rezultate konkrete. Ky adresim para juristëve të ardhshëm i kryetarit të gjykatës supreme organizua nga Lëvizja Fol, derisa u mbështet edhe nga ambasada holandeze në Prishtinë.